Fillimisht e falenderojmë Allahun të bareke wa ta'ala, atë e falenderojmë, prej ti falje dhe ndihme kërkojmë. E si të mos e falenderojmë Allahun azze wa gjellë oju lezër, e që nga ka bërë i thtarë të këti islami. E si të mos e falenderojmë Allahun azze wa gjellë, i cilë nga ka bërë i thtarë të këti imani. E si të mos e falenderojmë Allahun azze wa gjellë oju lezër, e që ne i ka lehtësu që me gjuhët tona ta shqiptojnë fjallën La ilaha illallah Muhammed Rasulullah. Në një kohë ju vëllëzër që shumica njerëzve asje njohin Allahun subhane, e han ushimin e ati edhe asje nuk thonë elhamdulillah. Marin frimë marin që va ka dhuru Allahu të bareke u tala dhe nuk din të thonë elhamdulillah. E falemdërojmë Allahun azze wa gjell, ashtu si që falemdëroja i vetën e ti në fillimin e librit kur tha Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Falemderime dhe lavdata ti takojnë Allahut, Zotit të botrave të bareke wa ta'ala. Po ju vëllezër, falemderojmë Allahun azze wa gjell, ashtu si që falemderoja i vetën e ti ditën kër i kryoj qijet edhe tokën dhe tha për vetën e ti gjelle gjelalu Elhamdulillahi alladhi khalaqa s-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Falënderimet i takojnë Allahut i cili kroi qiejet edhe tokën dhe vendosi dritën edhe errësirat. E falënderojmë Allahun te bareke ve teala ju vëllezër, e që na ka dhënë këtë frymëmarrje që ne ta arrimuajmë bekuar të Ramazanit. Sa e sa prej familjarëve ton sot tretën në barkun e tokës, e ne ende jemi në shpinën e saj me qëllim që ta agjërojmë edhe një ditë për Allahun te bareke ve teala. E falenderojmë Allahun në fillim, atë xhelle xhelalu e falenderojmë në mbarim. Ai është pronari falënderimeve në qiell dhe në tokë. Atë e falenderon dielli, atë e falenderon hëna, atë e falenderon melekët, atë e falenderon gjithë krijesat përpos një pakicë për njerëzve për krijesave, për krijesës e cila quhet njeriu. Pastaj ju vëllezër, paqja dhe mëshira e Allahut te bareke ve teala qofshin për zotërin e bijve të Ademit, pishtarin ndriçues Muhamedit të birin e Abdullahit sallallahu alaihi wasallam. Çoni salavat për atë njerëz të madh, o ju vëllezër, e që na i mësoi se kush ishte rukuja dhe sejdja, na i mësoi se kush është Allahu dhe kush janë cilësitë e atij xhella xhelalun. O ju robër të Allahut, sot e para 1400 viteve este në për rrugët e Medinës pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, duke buzqesh dhe duke ju than shokve të ti, etakum shehru Ramadan, o ju shok të mi, ju ka ardh muaj Ramazanit. Gëzohë është alaihi salatu e selam me ardhën e këti miku të Allahu të azze wa gjell. E të shohim ne ato të nderojmë mikun e Zotit Gjelle Gjelalu. Vallahi o ju vlazni, në këtë moment që jem duke than se është duke ardh muaj Ramazanit, po më kujtohen ditët e fundit kur muezini do të thotë el wada ja shehru Ramadan, lam të mirë o muaj Ramazanit. Sa shpejt shkujt i ki muaj, po ju vëllezër, shumë shpejt është këto ditë. Allahu xhalla wa ala thot në Kur'an ayyamen ma'dudat, ato janë ditë të caktuara, e ditët e caktuara shkojnë shumë shpejt. Po ju robër të Allahut, este në për rrugët e Medinës alaihi salatu e selam dhe thonte, o ju njërës, e takum shehru Ramadan, ju ka ardhë ju mua i Ramazanit, shehru rahmet ju al-gufran, mua i mëshires edhe i faljes, Allahu Akbar, fihi tuftahu ebu abul gjinan, në këtë mua i hapen dyjo të gjennetit Allahut azze wa gjell, u të gleku e buabun niran, edhe mbyllën dyjët e zjarit të gjehnemit, u të soffedu shëjatin, dhe në këtë muaj prangosen djajt, fi hi lejletun hi e khejru min elfi shëher, në atë është një natë e cila është më e vlefshme se një mi muaj. Ajo natë, ju robër të Allahut, ju të gjithë e dini, është ajo që e ka përmend Allahu në Kur'an dhe ka zbrit sure për atë, inna enzelnahu fi lejletil qadr, ne e zbritëm Kur'anin në natën e kadrit, wa ma edrake ma lejletul qadr, e ku e din ti, o Muhammed dhe populli i se qka është nata e kadrit, lejletul qadri khejru min elfi shëhër, nata e kadrit është më e vleshme se njëmi muaj. E përfundoj këtë thënje pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke thënë, fëmën hurim e ha, fëkad hurim,
ai cili privohet për mirësis të këti muaj, o ju vlezër është privu për mirësis sa Allahut Azza wa Jall. Andaj, o ju robër të Allahut, e jap këshillën për vete dhe për ju, atë të cilën e dha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam atë ditë kur tha, ja baghi el khairi aqbil, o ti i cili e don mëshirën e Allahut, e afroju se shansi dhe mundësia. Allahu ta ka hap dyrën e xhenetit, Allahu ta ka mbyll dyrën e xhehenemit, Allahu subhanahu wa taala i ka parangos djajt. Andaj, ja baghi el khairi aqbil, o ti i cili e don rahmetin e Allahut azza wa jall, eja se pragu është ditën e hënë me lejen e Allahut subhanahu wa taala. O ja baghi el sharri aqsid, e o ti i cili e don sherrin edhe të keqen, ndalu para se është mundësia që të ndalesh. O ju vëzër, deri sa një ditë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte duke hipër në hutben e gjumas, në shkallën e parë tha amin, pastaj u ngjit në shkallën e dytë dhe përsëri tha amin, pastaj u ngjit edhe në shkallën e tretë edhe tha amin. Sahabët radiallahu ta'ala anhum, shokët e tij, u çuditën se pse pejgamberi Allahu po thot amin, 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 dhe ne nuk e dëgjojmë. Edhe e bëri një veprim që nuk e kishte vepruar më herët. Pas përfundimit të xhumas, sahabët radiallahu anhum i thanë ja Rasulullah, të dëgjuam sot në hutbë veprove një veprim që nuk e kishte vepruar dikur më herët. Tha amin, amin, amin. Çka ishte kjo? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, dëgjoni ju vëllezër, tha më erë Xhibrili alaihi salam. Edhe më tha, oj dërguari i Allahut, mirë për atë njeri që e arin mujin e Ramazanit dhe del Ramazanit dhe nuk e fiton rahmetin e Allahut. Thuj amin. Xhibrili alayhi salam i thot thuj amin. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot un thash amin. E dita i tha Xhibrili alayhi salam në shkallën e ditë, o i dërguari i Allahut, mira njeri që përmendesh në mesin e tyre, përmendet emri Muhammed e në nuk thumbi sallallahu alaihi wasallam. Thuj amin, edhe thash, thash në vete amin. E në shkallën e tretë, ju vëllezër, Xhibrili alayhi salam i tha, o i dërguari i Allahut, mirë për atë njeri që i arrijet di prindërit apo njëni për tyren në pleqëri dhe nuk e fitu shimit. O i vëllezni, o i gjelmosha, e kemi marë edukatën e tjetër kujt. Babës nuk i thot djaku, babës nuk i thet fjala. O shansi vallaj në këtë mujtë Ramazani që t'i këthemi Allahu të zëgjën në raportin tonë me këta prinder. E kush, o ju gjematri, i ka prinder të vdekur vallaj haku është edhe më i madhë. Para iftarit, bëni dua Allahu ta zëgjë duke thënë, o Allah, më shiro matë nanë që nanë mujë më bajti në barku e saj. Edhe nëse të ka vdik nana para 20-30 viteve, lutjo Allahu subhanahu wa ta'ala, se vallahi ajo është gëzu atë ditë kër je gëzu ti, ajo ka qajtë atë ditë kër ke qajtë ti, ajo ka qenë ngopur atë ditë kër ke qenë ngopur ti, sot është e prangosur në varin e asaj me vepra që i ka bon. Dhe vëllah i pret një dua prej djalit të saj që thot, o Allah, më një avari kopsh për kopshtëve të gjenetit, o Allah, mësë ja bëvarin grope i grupave të gjenemit. Po vëllahi, o ju robër të Allah, kujt i kam vdek prinderit hakun e kam më të madh që të bën lutje dhe dua në veçanti në iftar, ku lutja e njeriu në kohën e iftarit nuk thehet pas. Kurse ju, o robër të Allah, që i kini prinderit ende gjallë, hani iftar me ata, busqeshi në fitirat e atyre, se vallaj, kush e dëshiron lumëturin e dunjas dhe të akiretit, ajo gjindet në kampët e nanës, për të cilën ka thonë pejgamberi sallallari u sellem, gjeneti është në kampët e nanës, kurse dera e djath edhe porta e djath e gjenetit Allahut është baba, i cili vallaj qohë është e para sabajt për qënë në fush të punon, për që isho filan, thot që ti u shifëmi të mi me halal, e sot a i kërkon vetëm një lutje dhe një dunja tua, e lusë Allahun e math, me emrat e bukur dhe cilësit e larta që i ka, që ti më shiron prindër i tonë, thonë jamin, o Allah, më shiroj prindër i tonë, ja Rabbel Alemin, lishon bivaret e atyre që kanë shku dritë, e bëri ata kopshte për kopshte të gjenetit, kurse ata që për prindërve ta një njallë, na furnizoj, ja Rabbel Alemin, respektin e tyre, ja dhe gjelali ori karam. O i robër të Allahut,
Muajin e Ramazanit, vallaj, ja kanë ditë vlerën sahabët radiallahu anhum. Në momenti që i erdhi vdekja Muadhit radiallahu anhum, njëri prej shokëve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, filloi të qanë të pranishmit gruaja dhe fëmijët i thanë, o Muadh, pse je duke qajtë? Tha, vallaj, nuk po qaj se ta la dinjan mbrapa. E asë nuk po qaj se kom gajle se qka më pret pas. Thot, qaj për tre gjëra. E njëra prej tiro ju lëzër tha qaj për ditët e gjata dhe të nzehta të verës kur muslimanë do të agjërojnë e unë nuk do t'jem prezent në mesin e tira. Allahu Ekber. Ti Allahu Gjellë Uala të ka dhanë jetë. Muadhi radiallahu anhu qante sikur edhe një jetë të ketë një jetë vetëm të agjëron një ditë për Allahun Azza wa Jalla bashkë me ju me këta musliman, e Allahun na ka dhënë një jetë, andaj bëni një jetën e fortë, vendosni në veten e juaj që të agjëroni këtë muaj dhe vallahi Allahu do të valehson ditët e para janë të rënda, ju vllazni, pastaj lehtësohet e në fund do të thotë njeriu, ja Allah sa lehtë ishte paska ki muaj, paska dua, po vallahi ka dua se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka bë duan para 1400 e më shumë vite alaihi salatu wassalam. Elus Allahu Jellal wala membrat e bukur dhe cilësitë të larta që i ka, që të na mundson që të arrijm fillimin e këtij muaji, e të na jep fuqi dhe forcë që ta agjërojmë me iman dhe duke shpresuar në shpërblimin e Atij. Alhamdulillahi rabbil alamin. O i robër të Allahut, muaji Ramazanit duhet që të jetë muaji ndryshimeve, fillimisht në raportin ton me Allahun subhane. Po ju robër të Allahut, a nuk na ka marrë malli vallahi që ti bim në sesh dhe Allahut Azza wa Jall? A nuk na merr malli që prej në xhuma e deri në xhuman tjetër ti bim sesh dhe Rabbul Alamin subhanahu wa taala? Kurse me të dashurit ton nuk ndalemi duke fol edhe pasi që të ndahemi nëpërmjet këtyre mjeteve të informimit. Po para disa minutave ishe me të, jo thot përsëri do të fol. A nuk të merr malli për sejdën, për të cilën ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbihi fa huwa sajid, fa akthiru ad-du'a, ma afër që robi është me Zotin e tij është në sejdë, andaj shtoni lutjet edhe duajat, bëni sejdë Allahu subhane, lutje atë xhelle xhelalu, pasi që të thuash subhane rabbi al-a'la, subhane rabbi al-a'la, subhane rabbi al-a'la, lutje në gjuhën tënde se Allahu te bareke o teala është ai i cili i di gjuhët, ai i cili ka dhënë këtë gjuhë te bareke o teala. O ju robër të Allahut, ki muaj Ramazanit do të jetë muaj ndryshimeve në raportet tona me namazin, e cila është shtylla e këtij islami. Ai është haku më i madh i Allahut te bareke o teala. Ai është vepra e parë për të cilën do të pyetet robi në ditën e gjykimit. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, awwalu ma yus'alu bihi al-'abdu yawm al-qiyamati as-salah. Gjeja e parë për të cilën do të pyetet robi në ahiret në mahsher është haku i Allahu subhane, i cili është namazi. O ju robër të Allahut, le të jetë ki muaj i Ramazanit muaj i ndryshimeve në raportin ton me librin e Allahut Azza wa Jall, pasi që edhe është muaj i librit të cilin e përmendi hoxha. Thot Allahu në Kur'an, shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an, muaj i Ramazanit është muaj në të cilin zbriti Kur'ani, është muaj i robër të Allahut që ka ndodhur ndodhje dhe historia më e madhe në historinë e njerëzimit, zbritja e librit të Allahut Azza wa Jall, libër i cili e ndryshoi tërësisht kahjen e njerëzimit deri në ditën e Kiametit. Andaj ju robër të Allahut, le të jenë këto net të muajit të Ramazanit, netët e leximit të Kur'anit, netët të cilat dëgjojmë dhe mësojmë rreth fjalës së Allahut subhanehu ve teala, nga se wallahi nëse e lexojmë Kur'anin, në të do ta gjejmë Rahmanin, Allahun Azza wa Jall. Nëse e lexojmë Kur'anin, në të do ta gjejmë respektin e prindërve të cilin e përmenda, në të do ta gjejmë respektin e të afërmve dhe të largëve. Elus Allahun subhanehu ve teala që na mëson që ta lexojmë një herë, e dy herë, e më shumë Kur'anin, e pastaj të jetë shkak ai lexim që ne të praktikojmë atë që e lexuam. O ju robër të Allahut, muaji Ramazanit do të jetë muaj i ndryshimit në raportet tonë me të afërmit, duke filluar fillimisht me atë që përmenda prindërit, pastaj të afër, miqallar, e dajallar, e tezë dhe halla, edhe kuqshit të cilët i kemi përreth. Një këshill të sinë vap në fundin e kësaj hutbeje, ku këshilloj fillimisht vallahi veten, pastaj edhe ju, kini kujdes o ju robër të Allahut për shpërdorimin në ushqim. Bëni këtë iftare për Allah te bareke ve teala. Wallahi e mbaj mend që kemi dëgjuar prej njerëzi që janë në moshë në këtë xhami, se në vakët, në kohën që ka kalu, kanë zjerë një ushqim të thjesht, njerëzit për iftar me vë ka pas kënajsi të gjithë këtë dimë.
Kurse sot të gjitha llojet e mishnave, të gjitha llojet e ushqimeve, mirë po vetëm se bëhet për si e faqe, o ju robër të Allahut, nuk ka rahmet në atë iftar. O ju robër të Allahut, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë: "Men fattara sa'imin, falahu mithla ajri." Kush i jep iftar një njeriu, ai e merr shpërblimin e tij, duke i mbështetur shpërblimin e atij. Çi do thotë? Në momentin që bësh një të japish iftar dikujt, bënë një jetë për Allah. Bënë një jetë që të marri se vapin atyre mbi gjallarve dhe dajallarve, e jo t'i bashkuj në një natë të gjithë, t'u jap një iftar dhe aj, inshallah t'ala takohemi vitin që vjen. Jo, ju robër të Allahut, inna Allah la yuhibbu al-musrifin, Allahu gjellewala nuk i don shpërdorusit. E në fundo, ju robër të Allahut, e përfundoj këtë hutbe të xhumas me hadithin e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ku thot: "Wali s-sa'imi farhatan, farhatun 'inda fitri wa farhatun 'inda liqa'i rabbi." E agjerimtari në kohën e iftarit i ka dy gëzime. Gëzimin e parë ju vëllezër kur e bën iftari me ta afërmit e tij, e gëzimin e ditë do ta ketë ditën kur ta takon Allahun azza wa jalla. Elus Allahu subhanahu wa taala që ne mundson temi për atyre që e shohim Allahun Gjellewala në gjenet, e të gëzohemi në kohën e iftarit në dunja, e të gëzohemi me takimin e Allahut Azzawajal, ditën kur ta takojmë atë subhane. E thash atë që dëgjuat, kërkoj falje Allahut për mua dhe për ju, me të vërtet Allahu është fales. Elus Allahun Gjellewala duke thënë: "Ya Rabbi, o Allah, o ti i cili ke emrat e bukur dhe cilësit e larta, na e mundso që të arrim muajin e Ramazanit. Ya Rabbi, mundson të arrim muajin e Ramazanit. Ya Rabbi, na jep forcë dhe fuqi që të agjërojmë atë të falemi natën për ti. Ya dhel Jalali wal Ikram, elus Allahun Jalla wala që të na falë dhe na mëshiron." Me të vërtet Allahu është fales.